Statusi një ditë më parë i shkryministrit Sali Berisha ka dhënë efektet e veta. Mesazhi bërë publik për punësimet në Burgje, ku akuzoheshin deputetet Sterka Jedoshi për ndërhyrje direkte në Burgun e Reçit, nuk është pritur mirë nga Edi Rama. Kryeministri tha gjatë punimeve të Asamblesë së Partisë Socialiste se si prefektet e rinj, edhe për emërimin e drejtorëve në Burgje përparësi do të kenë kandidatët me përvojë në forcat e armatosura apo me karrierë në strukturat e sigurisë. Rama nuk hezitoi t'i paralajmërojë prerazi deputetet e tij për këtë fakt. Burgjet nuk janë deg partia, nuk janë zyra partia. Dhe ato që i kemi thënë njerëzve atje, unë ja kam thënë me bindje. Uroj që të gjithë e kemi thënë me bindje, që nuk duam të marim tepsin të gjithën për vete, por duam të qojnë tepsin për skrap. Sepse gjëndja në Burgje dhe Shqipëris e trashëguar është një gjë e pa besushme. Dhe për këtë arsye edhe një numër i konsiderushëm drejtusish dhe punojësish të Burgjeve, jo pak, po afro 130 vet kanë shkuar për ndjekje penale dhe tjerë do shkojnë për ndjekje penale. Ndërkohë që për Burgun e Ri në Shkodër, që pritet hapet së shpejti, gjithë përzgjedhja e personelit është bërë dhe do të përfundojë përmes testimit të gjithë atyre që pretendojnë në Akademinë e Sigurisë. Vetëm këshu, ne mund të kemi një sistem burgjesh të besueshëm, një sistem burgjesh të sigurt, dhe një sistem burgjesh europian. Jo një sistem tepsie në burg. Në fjalën e tij kreu qeverisë më pas u ndal tek procesi integrues, ku tha se po kërcënohet çelja e negociatave me bashkimin europian, dhe sipas tij kjo nga faktor të brëndshëm që kanë frikë nga reforma në drejtësi. Çelja e negociatave me bashkimin europian po kërcënohet nga brenda Shqipërisë. Po kërcënohet pikrisht nga frika prej reformës drejtësi e kthyer në një politikë të dëshpëruar destruktive që ne si qeveri nuk ka çfarë na bën, por që Shqipërisë mund të sjellë një dëm të jashtëzakonshëm. Por opozita duhet të dëgjojë jo ne, po zërin e Shqipërisë sot. Dhe nuk mundet më të na vërë në pozitën stër se këldisëse që të shpjegojmë sjelljet dhe retorikën e saj që fatkeqësisht nuk ka absolutisht asnjë lloj rezonance as brenda familjes politike të Europiane të Partisë Demokratike. Partia Socialiste mblodhi asamblenë saj kombëtare ku bëri analizën e 100 ditëve të para të qeverisjes, si do u parashtruan prioritetet për vitin që sapo kemi hyrë. Kjo është analiza e parë që qeveria bëri për qeverisjen e saj të vetme pa lat në tremujorin e parë, ndërsa peshën ja ka vënë edhe bashkëqeverisjes me qytetarët.